nga Kroa, mundësi për Malisheva në ta, shtop në qendër për Sobo Valen, dënon Malisheva, 0-1, gole i teti, Sobo Valen si vjetë në Super League, që asistoj, ja njerë, ty futbolisti ishë në gjitur me Sobo Valen, shojmë nga disa kënde shenit e përtimin që bëri, Sobo Valen mesin e dy futbolistëve kundrështarë, Agem, jo i mirë imbrojtis se Ferizajt, Sobo Valle u fut në sandwich, ju doli para dhe shënoj gullin, 0-1, Madic. Në mundësje mirë për Agi, Musa! Qfar golli ka shënuar? Fantastike, qfar finalizimi, jale njerë kjo moment, gabim në mbrojtjen e Malishevës me të parën, shëni si goditi topin. Këtu... Shumica e futbolistëve do të pranonin topin dhe do të kërkonin alternativa. Ky goditi me të majtën, me të parën, volej. Sobo Valle, dy futbolistë Malishevës para. Ryrja Shabani ndaj Sobo Valle, nuk dalje Sobo Valle, në deportim tjetër, Sobo Valle! 1-2, shënon Malisheva pas 83 minuta e luaj. Po thuaj se në stilin e njëjtë shënoj futbolistë. Goli 9 për Sobo Valle. Si vjetë me fanelën e Malishevës, qeni nuk ndalë. Filip Gligorov këto ndoshta ka mundur të provoj që të shtrijet, por nuk ke bëri, Sobo Valle nuk ka bëj kësa ere. 1-2, Feriza 1, Malisheva 2. E tashme këto rezultat sërish ndryshon pozicionimi në...